Mundesh dhe ti. Ti largosh njerëzit, ti nënvlerësosh. Të të duken si janë më pak të pastër në shpirt se ti, me zemër më të vogël se e jotja, e se ti e më i mençur e më i merituar se ata. Mundesh shumë lehtë ti bësh këto. Por atëherë nuk e bër asgjë. I ke zgjedhur vetes rrugën më të lehtë e më me pak preokupime. Me dështia e vërtetë që ndron kur përzihesh me këta njerëz, me zemër të hapur për ta, ti duash, ti falësh, të duash vërtet i pastrosh ata dhe ti ngresh në të njëjtin nivel me veten tënde. Për t'i arritur ata, nuk do të thotë se duhet të heqësh dorë nga niveli yt i lartë në të cilin ndodhesh. Nuk do të thotë as që ti të zbresësh në nivelin e tyre, duke i lavdëruar dhe për të këqijat që kanë. Jo, ti nuk duhet të zbresësh në nivelin e tyre, por ata duhet të vinë në nivelin tënd. Ky është misioni. Për të arritur këtë, duhet një stil i veçantë që të bën të arrish njeriu nga bimtar, e pastaj të rëmbesh për në nivellet e larta ku ndodhesh. Është e lodhshme, sigurisht, por është madhështia vetë. Gjeje këtë stil e do bëhesh i madh, duke ndihmuar të tjerët për t'i bërë ata si vetja. Kur arrim një nivel të lartë të perfeksionimit të shpirtit dhe intelektit, e kuptojmë se nuk është turp që të kërkojmë ndihmë edhe nga ata që janë më poshtë se ne. Në fakt, vlera nuk na paksohet nëse për të arritur aty ku jemi të kemi pranuar ndihmën e të tjerëve. Nuk arrihet çdo gjë veç me forcat e tua personale, patjetër duhet të bashkëpunosh me të tjerët. Duhet të bashkoni përpjekjet. Ka njerëz që ndjehen keq kur të tjerët marrin vesh se arritjet e fituara të tyre kanë qenë fryt i punës së përbashkët të një grupi miq. Në fakt, kjo ndodh atëherë kur njeriu nuk e njeh veten e tij. Kur besimin tek vetja është deri në gradën e egoizmit, por nëse kjo ndodh, atëherë kjo është dobësia më e madhe e njeriut dhe hallka më e dobët e zinxhirit të potencialeve të tij. Por kur të jemi të fortë, atëherë do ta ndjejmë dobësinë tonë. Do ta ndjejmë se nuk jemi asgjë pa ndihmën e miqve. I sigurt në vete është vetëm fëmia që mundohet ta shmang dorën tënde kur dëshiron të hedh hapat e parë, por nuk zgjat shumë dhe rrëzohet. Kur të arrijmë një nivel të lartë të njohjes së vetvetes, do ta pranojmë me kënaqësi ndihmën e miqve. Do të jemi falendërues, por edhe të kënaqur. Do të falenderojmë për ndihmën që po na jep, por do të jemi dhe të kënaqur për faktin se dikush beson se do të kemi sukses në këtë përpjekje. Miqtë tanë prandaj na ndihmojnë, sepse besojnë atë që ne besojmë. Ndryshe, ndihma e tyre do të ishte në pengimin tonë. Kënaqësia e shpirtit që përzihet dhe me kënaqësinë e të tjerëve është kënaqësia e pastër hyjnore.